Kështu, të lumë se të kem. Nikon, po, e, qërë. Në bagazh të kerrit, natën e Krishtlindjeve, 88-ës, me tre njerëz tjerë, Cadillac i bardhë e kom kalu kufinin midis Tijuanës e San Diegos, pe Meksikë në Amerikë. 4 vjet kom punu në ndërtim edhe taksi natën. Ka 20 orë në ditje. A ki punu një herë 20 orë në ditje? A ki flaj në kerr 4 orë? Po, kola s'ka flet. Pra, shumë, a pishe, ja, pja dishe vjetë. Po, ja di, di. 93, me 13 shtator, kom hap një kompani Triangle General Contractors. Në vitin 97, pa u nis lufta, 96, në vërtet, i kom bo të ardhuna personale 1 milion e 400 mijë dolar i bi taksa. Personale, jo kapitale. Për rrogë. 97-ën i kom bo 1 milion e 800 mijë. 98-ën 200 mijë. 99-ën 40 mijë. Taksat kalzojnë. Ti me mund... Qysh 40.000? Të ardhura personale. Gara, krejt, s'më shku në punë më heq. Pe 1 milion e 800, ti bi taksat edhe ty, edhe krejt atyne që s'kanë lonë gjo pa thonë. Unë ti bi dokumentat e IRS-it, letrat, letrat, letrat nuk rajnë. Unë po të kallëzoj që kam po. Jo më kthy, o kry luftra, krejt kapitalin e kom shkry për mi shliru këtë vend. Është lutem se që jeta më ka kështu. Jo më kthy, atë vjetë që marrë në vetëvendosje, që jam bërë deputet i Kuvendit Kosovës, në 2006 e kom fillu minimum. 2010-ën, 2009-ën, kom vendosë marrë si antar. Të gjanë, edhe një që kemi pak më të qartë. Në vitin 2000 ke pas vetëm 40.000 dollar. Apo? 99. 99 ke pas 40.000 dollar. Të ardhura personale, jo shtëpi e kapital. Po. Të ardhurat e bon, po, llogaritëm që ke pas 40.000 dollar. Se po më intereson se du me dalë. Ti bi taksat. Për si i ruaj. Kur e marr vetëvendosje, i kom kur hin në website Kosovës. Hin në website të parën herë kur më bë deklarimin e pasurisë. Kqyre, kqyre. Deklarimin e pasurisë kur e kom bë vitin e parë i kom pas 970.000 të ardhura personale. 2009 do këtë konë. 2009. Po, 2014 i kom pas 240.000 të ardhura personale. Nuk kam kur gjo me mshef, se i kom fitu paret me shumë mund dhe me shumë njerëz, e i kom përdor mirë. Me ato, jo ti. Jo.